Valla më inon, shumë është të mungu peni. E si ka me bëmë qëpi? Do të mu pajtu. Sa e shike zëron këty ishë, si shkon peni qëllë. Do të me bëmë gajrat qëke. Do të me vazhdo jetë, s'kem qëka me bëmë. U që unë e vrajten moshën matë mirë. Qështu ko në shkru me me ndodhe që ka em? Qësh mujte me vroku shërini jun? Eh, më që ka em. I pa njëri bënd gjithë shka. A vrohen fëmija pëse jën hi gjoja në ora? Qështu ko në shkru me s'ki qka me bu. Do të më pajtu. Peshe bobën, dita ditës, po bobët ma keqë. Po që ata po të thëtë nëmë, unë edhe ti du të më botë fortë, e me bo gajretë, se kur përnashe boba jetë mu edhe ti, veç ma keqë po bëhtë. Botë po më nëna, mësë me dollë bobës për para, pësë po mëjë. E shë qërë që të kur nëna ty që i kajle. E zemra mu ka shkru mu. Po njeri ka ka ma i fort se guri. He bre vlo. Kur se ka menu që po me gjonë që kjoja? E di vlo e di. Nuk ishtë se në maron se me shtin rej e vladhe me dur tua. Qashtë është bevlo, po qashtë e pas ka shku zoti. Dhim të e djollin mi ka mujtë krejtë. Bac, do të mu boj e fortë. Tjaspë nuk përshë vetin që shës mua. Bac e mirë. Hajde mu shbishtu pak. Po, mirë, mirë. Hajde mu shbishtu pak. Basa, e mirë. Po bre, basë, po ma mirë jam. Ma mirë jam. E mërë, basë. A përshë që nuk bo më mërzit shumë. A përshë që po i bo vetit. Kretë e kësë mu vetën. Zemër po më diqit. Basa, e ma mirë shtash. Po bre, basë, po ma mirë jam. Zemër po më diqit diqka. A qumi sa është esëm ka dalë? Po e pa të qumi. Ev. Heq mirë nuk patëm bo. E mërë vlo. Më pas vetë dikosh e kështë bo që tohen, nuk e kështë bo. Po nuk e di as vetë se që ndodhi. Valla mërë e vlo, dera një afke më mshilë. Po, me këshyrë e me që u dikon të milazimi. Dohet me ja që u dikon, e mi kërku besë milazimit. Na shtana e besë. Vlo, u konë mirë me ja që u dikon milazimit. Dohet me ja që u dikon, po zdoll që ne e besë me lazimi. Po nështë ta kanë ru menje. Me ja që u Hasanin, besoj që i Hasani krypun. Edhe Hasani më smujt me krypun, zdoll ka me kanë. Po thu që Hasani mën me krypun, a? Hasani u ka gjithë me lazimit shumë. Besoj që a i ka me marë besë. Isha Allah herë pra mërë Allah. Hasanin për qëmë, qështë thushte.
Hajde me hongër buk. Nuk po moj. Dush me ardhë, qika jeme. Nonë, s'pë më shkojnë buka atë poshtë. Qu me nomen, hajde. Nuk po du, nonë. Qu e hanë pak buk, e merë pak forcë. Hajde me nomen. Hajde, qika. Shë e ki punë të ovo, Milazim? Por që shku mi posa, Hasan? Dita, ditës të malikështë. Do është më koni fort, Milazim. Por që shku më koni fort, një lesë me rojtë kalëta? Milazim nuk bënë kështu. A po e dinë ti që i vynë familjes? Na dohësh edhe neve, edhe tonë kësaj na hije. Nuk ka e milazimi që u konë, o kushëri, nuk jo maj. Burrat nuk e kanë kështu milazim. E dhune po i thomë, o basë mësë mërzitë shumë, po hisë për angonë. Milazim. Hajde Hasan. Unë një marë për një farpune. Po thuje burë, hajli kuftë. Jë marë me malani farburë që ma ke pasë mati. Jë marë me afalë gjakën rëmzisë. Jë marë me të thonë se duesh me falë gjakën e djallit. Pa për din që ka e të fullë, burë. Nuk është e lithë. E di. A mon duesh me bo për hatër të ti veni. Për hatër të ti popli. E ku me morë fujës me bo këtë punë, burë. A për shesh që më ka shkatru. Ku me morë tonë atë fujës unë me folë gjakën e djollit. E di, o burë, e di që nuk i kilet. E di që i kishtirë, po... Sët për sët, nuk ka ma burni se me falë gjakën e djollit. Milazim, ti e din fort mirë se qëfar nere, qëfar respekti kinë të onë. Në kofë se ti e falë gjakun e djallit, sot krejt këta tjertë kur të morën vërsh që ti e ke falë gjakun e vetëmi djallit, nuk kanë me pas qare pa e falë gjakun që e kanë me zbit. E qysh me falë o burë? A i ma vrovë Sabin e Zotit. Po të kuptoj o burë shumë mirë. A ma dhe ti dush më kuptu mu. Milazim. Sa të kemi një kuvend në të gjemës. Kam qef me të pa dhe të vjetë. Duk me kismet. Paq paqën e bardhë. E mu izën se po që në ka dole. Por rima Hasan. Shumë falem njerë. Izë da pezuti. Ma bo halal. Hadë e valha. Kartë mirë. E valha. O burë, a thu që gjakun ka me na i falë Milazime? Nuk e di e gru. Balë jam të tutë. Ka gjatë Danielës ja hum që Milazimit. Halon nuk kam mujtë me bindë me na i falë gjakun. Nuk e ka letë me na i falë gjakun. Ja kemi mshelë derën e shpisë. Edhe kësoj herë, nëse nuk na i falë, du me hi vetë shpi. Me thonë vromë. Nuk ban me hi njerit shpe, i kemi gjak barq. Veq i shala zotin animan. Nuk muj me najnë qelë mo.
Po veç, na ja kemi shelë derën e shpisë një lazimit. O bo kjo punë, oj gru. E zot, hajrë bane. Po qysh e morën mrapështën kështo? Dohet me bo në zhiti. Ska po më thu me bo, Jakob. U mu shtoj Hasani. Bac, e di që bodhë zore ki, po nashta konë mi me mshirë këtë punë. Po qysh me mshirë, Bac? Kom plakët modhe në shpjetën e. E di, Bac, e di, po do të me bo për hotët familës, për hotët gruës, për hotët qikës. E nuk bon milon të një jetën, familjen, në këtë gjendje kështu. Se kom letoja, kom vlau, jo. Do të milon oma shkrej këtu sene, e mos milon familje këtë gjendje. Orën zi! Orën zi u! Wow! Orën zi aktu! Po. Mirë se t'ka pru zoti. Oh, mirë se gjitha, hajni mirë, se gjitha. Mirë, që gjitha? Mujtë, Hasan. Vaba që ka dole. Hajde bëjrëm shkëm rëmë. Turit njera, falim njera, po unë gjëm së të në borë. Ah, jetëm i lazimi, Hasan. Po, kështë aj. Edhe, qka tha? Lazimi ish lodhë fort. Kjo punë fort e ka shkatru. E, unë e shkuva e hina në borë. E këm gushtu këgjë fort. Pse, qka i tha? Ja lipa një bësht moqëm që më ka pos. E nuk më tha ju. Veç më tha që... që shpomunë është më ma lip. Gjokën një a folë rëmëzis. Bof shajro, Hasan. Rëmëzi, do një me pas kujdes të ashe mas. Me vene ko. Emi Lazimi më tha që për sot keni bes me shku dytë në gjemës. Hajt bëfsh, Hasan. Unë komu mënu me u kry këtë punë që është mas miri. Ama edhe ju do një me pas kujdes se keni rënu fort me Lazimi. Hasan, veç a bohat kjo punë. Se ku është pe antarëve të familjes, aska dyrt e milazimit s'ka me i ra. Qashtu dohet. Se tash e mas, gjdo punë që e bëni, i bjen që nuk pe bëni hesap milazimit. Të në me pas kujdes fart. E kryme o kjo punë, o Hasan? E, izën, se unë qua. Iza pe i zote, a herë bafsh. Izën pe i zote. Hajde, Amiri. Po më do këtë në kokë e mirë, diqka. E ku ku me konë mirë e gruhe? E pse, qka u bo? Ke Hasoni, zëtë, e më ka ngushtu shumë. Po pse, qka të tha Hasoni? Ja kom një bërës më Hasoni të më do më jakëty. A i ke sot e më dy pjebis, por e më zinë dhe vlovën e ti. Bile dhe më thanë me shkunë një kuvenë. Në të gjemës. Po mere Jakupin, e shko edhe ti Anjeri. Po më duhet në shku, po bima pakuj se nuk e mbash mirë të shka. Nuk po moj më bënë. Ka ardhë koha me mërë qokën. A thua kush ku katë? Besa heq nuk vedi aso. Se dja po boj mirë që po shkoj maja. Do të me shku. Na, Luqika jem. Jo, nonë.
Nalu se babajt ju ka dhën besë. Qka? E kanë lënë muzatit në të gjimës. Shola nuk ja folë, baba. Duhet me folë, qika jenë. Nuk është pushka për ty. Non shkova. Ama nonës. Ngoje nonën. Hajde në gjitë me në shpi. O Dashamir, sot ju kemi thirë me Hasanin që bashkë si katun mu morë vesh, që mos me pas mo nga të resa e mos marë veshje me zviti. O Gjim, qyrë bre burë mos me pas nga të resa e hasmerin me zviti, kur kjo burë ju që e ma vrojt e djollin matë mirë në ku. Me lazim njerëz jemi. Tonëve mundet me na bo vaki kjo punë. Por na duhet vetë me i nalue e me i harru ato të këqia. O burra, unë e një mirë mëzin. Edhe menja ma merë që rëmzia nuk e ka bo atë punë me qëllim. Po, e një mirë edhe Milazimin, edhe di që është kë burë i fort, edhe kur është fjalla, në bo për atë dhe, kë ka bo edhe ma herët, bo në dhe tash. Edhe bo për shperë shërë thajke, Milazimi nuk rritët, kërë puna për atë dhe. Musin e ka mu është ta një pak si shumë burra. Burra, trimni e burni është me falë e jo me vra. Prandej, duhet të bëmë i bashkë e t'i harrojmë t'ka lumën. Mos t'ja këthejmë pushkën vlau-vlaut, se ato kemë ku me përdojt pushkën edhe në venet tjera. Burra, kur na jemi bashkum, hasmi s'ka shka në bënë. Po kur na jemi ndomë, të përqomë, e në asmerimin e në tjetërin, atër hasmi veç ka vjen të përcu. Qashtu është o burra, nuk të zojmë ja po qefin armikët. Milazim, ka të zojë e burnin tonë e burë. Falja gjakun, rinis dhe venit tonë. Burra nuk është sen matron se me shtin dhe evladin. Gjokën për jafoli për hotër të Kosovës e Shqiptaris. Gjokën për jafoli për hotër të Hasanit që jakën posë një bërqë të malë me jakëthyje. Folë të këfë gjokë i djolit. Të rritë njëra e këfsh me faqët bardhë. Me njerë këfsh. Këfsh faqët bardhë. E zotit të drujt. Kofsh pa që borë, në zemë burë. Me njërë kofsh e burë. Kofsh pa që borë. Me njërë kofsh. Zotit drujt. Kofsh pa që borë. Andjet. Kofsh pa që borë. Andjet. Kofsh pa që borë. Kofsh pa që borë.